الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما يمنع الله تجيت مشيش متمشروسط الله جل جلاله زوت نفيتم تفرتيت فلندرويم ذفتم بريتين ديهم ذفالي كركويم. الله جل جلاله ينوت ميشت نروي برسكيشس اتسيلا نوكش جتيت رفتم سباسوية فيتم ذهبه برافتونا سيلي ندوشا الله جل جلاله وظن نروك تدريت نوكا كشتا هم بري روكا سدريت dhe cili do që humbë udhën e drejt nuk mund ta udhëzoj në të askush tjetër përveç Zotit Xhellal Xhelaluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar më të drejt përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wasalam ishte robi i Zotit dhe i dërguar i tij, paqja, mëshira, mirësi dhe bekimet e të madhit Zot qofshin mbi të dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu Xhellal Xhelaluhu i drejtohet besimtarëve në Kur'an në famëlar duke thënë: O ju që keni besuar, friksojeni Allahut Zotin tuaj ashtu siç e meriton ai të friksoheni. Nëse vdekja mos ju gjej vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu i madhi Zot Xhellal Xhelaluhu apelon mbar njerëzimin kur thotë: O ju njerëz, friksojeni Zotin tuaj i cili ju krijoi juve për një vetje të vetme dhe prej tij krijoi bashkëshorten e tij dhe prej këtyre të dy bashkë i madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra. Friksojeni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajeni lidhjet farefisnore midis jush, e dijeni mirë se Zotin e keni mbi këqyrës. Gjithashtu i madhi Zot, Xhellal Xhelaluhu, i drejtohet besimtarve kur thot në Kur'an, o ju që keni besuar, friksojeni Allahut dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt, nëse ju do të flisni mirë dhe drejt, Allahu do t'u afal gjunahet, e do t'ju mundsoj që vazhdimisht bëni veprat mira, kush i bindet Allahut dhe dërguarit të tij, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, pa dyshim që ka fituar lumturin e vërtet, lumturin e kësaj bote dhe lumturin e botës tjetër. Lusë Allahun Xhellal Xhelaluhu që t'i dhërojë çdo besimtari dhe besimtare që ka prezantuar sot në vendet ku përmendet Zoti, në shtëpijat e Allahut, në xhamia, Allahu t'i japi lumturin në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu ja kompensov çdo besimtari dhe besimtare që është këputur nga jeta e ti, nga punët e ti, madje edhe mund të jetë ngarkuar me telashe dhe probleme për faktin se është këputur për të falur ditën e xhumas. I lutem Zotin Xhellal Xhelaluhu që të kompensojë atij në këtë botë me të mirat e tij dhe me mirësitë e tij, në fëmijët e tij me mirësitë dhe bekimet e tij dhe në botën tjetër me xhenetet e Zotit. Amin. Ditët dhe netët pasojnë njëra tjetrën dhe bashkë me to lëvizin javët, e me to lëvizin muajt, dhe kështu lëvizin vitet njëra pas tjetrës, dhe njëju si me habi dhe me çudi, në njëherë dhe duke u gëzuar dhe duke u kënaqur, se e mbyllin një vit apo do të futet në një vit tjetër, mirë po njëju haron se faktikisht po i harxohet kapitali në përmjet të cilit njëju mund fitoj xhenetin, Allahu na bofër banorëve xhenetit. Ose mund fitoj xhehenemin nëpërmjet këtij kapitali, Allahu na ruaj prej zjarrit të xhehenemit. Kullu nasi yaqdu fa ba'u nafsuhu fa mu'tiquha
او موبقها. محمد صلى الله عليه وسلم thot të gjithë njerëzit kanë dalë në treg. Dhe ka prej tyne që se rezultati tregtis e shpeton veten e ti dhe shkon xhenet, dhe ka prej tyne që se rezultati kësaj tregtie e dënon veten e ti dhe shkon zjarr xhenemit. Allahu na ruaj gjithë prej zjarrit xhenemit. E kapitali që Zoti xhelaluhu i ka dhënë njeriu është jeta e ti. E ky kapital zakonisht dhe në përgjithësi shkon drejt mbarimit. Nuk shtohet. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Se kur gjithë momenti e xheli, asë mund të ashtuin një qast, jo me thonë orë, apo ditë, apo vite, pas më përpara nuk mund të asilin. Se kur tishtë e puna që gjërat do të mbaronin me vdekjen e njëriut, për Zotin dita më e lumtur, e njëriut do tishtë e vdekje e ti. Por se nuk mbaron puna me vdekjen, punët fillen me vdekjen. Atëherë fillon llogaria, atëherë fillon hesabi me jetën e varrit, pastaj me ditën e ringjalljes, pastaj me llogarinë përpara të madhit Zot, e derisa njerëzit më pas do të përfundojnë në xhennet ose në zjarrin e xhehenemit. Njerëzit janë mësuar në këtë botë që çdo muaj bën llogarit, çdo fund viti bën llogarit, marrin llogari dhe në hesap njëri tjetrin, kërkojnë të drejtat e tyre e kështu me radhë. Ne duhet dim dhe duhet kujtojmë vazhdimisht se kështu në njohuri ne e kemi në listën e njohurive tona, po duhet kujtojmë vazhdimisht se do dalim një ditë përpara të madhit Zot, i cili do të na marrë në llogari, e llogaria e të madhit Zot nuk është si llogaritë njerëzore. As nuk është si llogaritë tona, jo për Zotin. Fa men ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kush bën qofsa grimca më e vogël e mirësisë në botën tjetër do ta gjejë tek Zoti në listën e hesabit dhe të llogarisë. E kush bën qofsa grimca më e vogël e të keqes, do ta gjejë në listën e llogarisë dhe të hesabit ditën kur do të takojmë Zotin xhelal xhelaluhu. Ajo nuk është ditë e lehtë, o vëllezër besimtar dhe motra besimtare. Nuk është ditë e lehtë. Është ditë e vështirë, ditë shumë e sikletshme. Ditë e mbushur me stres. Vetëm një fakt mendosh dhe ti kupton se ç'do thot dita e gjykimit. Njerëzit do të presin 50.000 vjet që të fillojë llogaria. E çdo gjë është e regjistruar tek i madhi Zot. E çdo gjë do t'i paraqitet njeriu. Si që ka përmend i madhi Zot Xhella Xhelalu në Kur'an, që kur njerëzit do të shohin çfarë ka regjistruar i madhi Zot. Si Zoti i madh nuk ka lënë detaj pa regjistruar, do thonë njerëzit ja u lëna mali hadhal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Oh, mirë për ne ç'është puna me këtë libër? Sipas ka lënë gjë të madhe dhe të vogël pa regjistruar. E çdo gjë që e kanë vepruar në këtë botë gjetën të regjistruar se Zoti yt nuk i bën pa drejtësi askujt. A do të ketë mundësi njeriu atë ditë mbështetet diku? Kërkoj mbrojtje diku? Maliki Yawmiddin. Është ai vetëm Allahu, sunduesi, mbretëruesi dhe Zoti dhe pronari i ditës së gjykimit. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Do të na vini tek fillikat gjithë secili siç e kemi krijuar kur e kemi krijuar. Për këtë arsye njeriu duhet mendoj
se si do t'i ketë punët dhe hesabet më të madhin Zot kur ta takojmë, se ketë bësh me një Zot i cili lexon të dukshmen ton, po lexon edhe të padukshmen ton. Një Zot i cili nuk mashtrohet, nëse ne nuk jemi të sinqertë në raportet tona me të. Një Zot i cili do të dëshmojë në atë ditë madhe dhe do të prezantojë kur njerëzit do të presin me vite të tëra që të fillojë gjyqi dhe hesabi, do të vinë një moment dhe do të çahen qiejt dhe do të prezantojnë me lajket e Zotit Xhellal Xhelaluhu dhe do të rrethojnë njerëzit në tokë me 120 rrjeshta me lajkesh. Gjithë si përfaqja e tokës do të ketë 120 radhë me lajkesh. Dhe në momenti që vendosen gjithë, shpërthen një rej nga qieli dhe zbret Zoti i gjithësisë për t'i marrë njerëzit në hesab dhe në llogari. Dhe normalisht, mënyra se si Allahu Xhellal Xhelaluhu do t'i llogarisë robët e tij është e përcaktuar qartë në Islam, se mbi cilat rregulla dhe parime do të ngrihet kjo llogari. A e di pse? Na ashton kjo gjë neve, na ashton kjo gjë neve, sepse ne në jetën e kësaj bote jemi në provim. Dhe nuk ka kuptim që nxënësit futet në provim dhe mos të kesh ana, mos të ketë anash pyetjeve ose anash ushtrimeve, nuk ka kuptim që mos të ketë edhe notën ose pikët për gjithë secilin ushtrim dhe pikë dhe pyetje. Në mënyrë që ai t'i japi dhe t'i kushtojë rëndësi pyetjeve apo ushtrimeve që kanë më shumë pikë. Për të arsye dhe i madhi Zot Xhellal Xhelaluhu na ka treguar se mbi të cilat baza do të kryhet llogaria, hesapi ditën e gjykimit. Baza e parë mbi të cilën ngrihet llogaria ditën e gjykimit është drejtësia. Mbi drejtësin. Fala jadhlimu rabbuka ahada. Zoti yt nuk i bën pa drejtësi askujt. Ky gjyq dhe kjo llogari do të jetë në bazë të drejtësisë. Fiksoje këtë gjë. Allahu Xhelal Xhelaluhu thot inni harramtu dhulma ala nafsi, ja kam bër haram pa drejtësinë vetes time. Allahu Xhelal Xhelaluhu thot fe inma hiya a'malukum uhsiha lakum. O robët e mi, ju veproni dhe punoni dhe unë thjesht do të bëj llogarit. Ju punoni, veproni, në botën tjetër Zoti do të bëj llogarit. Dhe mbas të kësaj llogarie njeriu pastaj do të ketë përfundimin në xhenet ose në xhenem. Vetëm se besimtarët, njerëzit e tij të dashur, nuk do t'i trajtojë i madhi Zot thjesht me drejtësi, po Allahu Xhellal Xhelaluhu do t'i trajtojë me mëshirën e tij. Allahu do t'i trajtojë me mirësitë e tij. Ndërsa të tjerët thjesht do t'i trajtojë me drejtësinë e tij. Nësë Allahu Xhellal Xhelaluhu që t'jemi gjithë pa përjashtim, për aty në njerëzve që Zotin në botën tjetër nuk do t'i marrin llogari me drejtsinë e tij, po do t'i marrin llogari me mëshirën e tij dhe me mirësitë e tij. Amin. Allahu Xhellal Xhelaluhu thot për besimtarët në botën tjetër, wa kana bil mu'minina rahima. Vetëm me besimtarët në botën tjetër do të jetë i mëshirshëm. Gjë që nuk kupton se me të tjerë do të jetë vetëm i drejtë. Kjo llogari do të përfshi çdo vepër të njerëzit pa përjashtuar asgjë, siç e përmendëm edhe në fillim të hutbes. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Sikur të jetë grimca më e vogël që mund të jetë zbuluar ndonjëherë, e punës mirë apo e punës keqe, ne do ta sjellim
sepse ne flet Zoti për veten e tij në shumës duke madhuruar veten e tij, sepse ne jemi llogaritarët më korrekt, më të drejtë dhe më të saktë. Prej bazave ose rregullave të llogarisë ditën e gjykimit është se Zoti Xhella Xhelalu do të marrë në llogari njerëzit për obligimet, për farzet, dhe nëse kanë të meta dhe gabime në farzën dhe në obligime, Allahu Xhella Xhelalu do t'u kompensoj me adhurimet vullnetare, të meta dhe gabimet në farzët e tyre. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se në ditën e gjykimit, awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu yawm al-qiyamati as-salat. Fa in salaha salaha al-'amalu kulluhu, wa in fasada خاب وخسر. يقول الله لملائكته هل للعبد من تطوع من شيء؟ فإن كان له من تطوع ثابت. يقول صلى الله عليه وسلم جاي apo për cilën robi do të merret llogari botën tjetër është namazi. Nëse punët me namazin, llogarit me namazin i shkojnë mirë, Zoti do të na shkalojë dhe do të tolerojë të gjithë punët e tjera. E nëse punët nuk shkojnë mirë, mirë pra atë njëri që punët me namazin nuk i shkojnë mirë. Do t'ju thotë Zoti me lajkeve, o me lajke, ky robim, me që pas ka probleme me namazin farz, shifë një qëfar ka bon namazë vullnetarë dhe sunete, dhe ja kompenson Allahu gabime dhe të metat në farzët e ti me namazët na file dhe sunete, e nëse regulohet puna, kalon situatën. Thotë për i gamin sasem, dhe kështu Zoti do të bëj me të gjitha punët e tjera, farze dhe nafile. Gjitha farze që do të ndrollen. Ke probleme me Ramazanin? Shifet ka gjuru, ta unë të i të ka gjuru tre muj, tre ditë në çdo muj, e tjere tjere. Ke probleme me zeqatin? E ke vonu, nuk e ke dhonë regullë, si ke bologarit mirë? Ke dhonë sa të ka vazhdimisht. E kështu me radhë, të gjitha adhurimet obligative, kontrollohen dhe kompensohen me adhurimet vullnetare për këtë arsye, mos neglizhoj. Një rregull tjetër që ka të bëjë me llogarinë ditën e gjykimit është se do të barazohen ose do të peshohen njëkohësisht të mirat me të këqijat. Dhe do të vendosen në dy pjatancat e peshores. Ditën e gjykimit do të ketë peshore. Do të peshohen veprat e njerëzve. Do të peshohen ata vetë dhe do të peshohen regjistrat e tyre. Në momentin që do të peshohen veprat e njerëzve, dhe kur themi peshore me pjatanca, mos kujtojnë njëri në peshore të kësaj bote. Sepse në disa transmitime ku është folur për peshoren ditës së gjykimit, thotë njëra prej pjatancave të peshorës së Allahut në botën tjetër, mbart qiejtë dhe tokën po ti vendosesh në të. E gjithë çështja do të jetë kalon. Bëhet kjo më e rënda apo kjo tjetra? Pjatanca e veprave të mira peshon më shumë apo tjetra? Kush të peshoj më shumë? Aty do t'jetë dhe përfundimi njëriut, Allahu na ruaj. Wa nadhu mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Do të vendosim peshoren, me drejtësi ditën e gjykimit. E ati që do t'i rëndojnë veprat e mira, do t'jetë i shpëtuar. Ua men khafet me wazinuhu, fe ulajke ledhina khasiru e mfusehum, jo me lëkjame. E ata njërës që do t'peshen punët e kësia më shumë, ata do t'humbin dhe do t'shkatrohen në ditën e gjykimit. Allahu në ruajt. Prej bazave dhe rregullave të llogarisë në botën tjetër në ditën e gjykimit është se kush dëshiron ta bëjë një të mirë me sinqeritet, Allahu ja llogarit sikur e ka bërë atë të mirë. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men hamma bihasanatin falam ya'malha, kutiba lahu biha hasanatun kamila." Kush don me e bëjë një të mirë, po nuk e bën dot, ka thënë dietar, ai ka dashur me gjithë shpirt, me gjithë zemër ta bëjë, po
Nuk arriti dot. Allahu Jalla Jalaluhu, Allahu Jalla Jalaluhu do t'ja japi sevapin si kur e ka bërë atë mirë. Prej rregullave të llogarisë në gjykimit është se kush tenton ose dëshiron ta bëjë një të keqe dhe nuk e bën, Allahu nuk ja shkruan të keqen sikur e ka bërë. Ai deshte ta bënte po nuk e bëri. Allahu nuk ja shkruan gjunahin. Pastaj varet, nëse e ka lënë të punë të keqe për hir të Zotit, jo vetëm që nuk i shkruhet dëshira e tij për të bërë të keqen, po i shkruhet në vend të saj një e mirë. E nëse tenton ta bëj të keqen, po nuk arrin ta bëj për shkak të krijesave, jo për frikës ndaj Zotit, atëherë këtij njeriu nuk i shkruhet sevap dhe e mirë, dhe do të dënohet për qëllimin e tij, jo për të keqen, se të keqes ka bër, ama do të dënohet për qëllimin e tij. Për këtë arsye thot Zoti Xhela Xhelalu, i thot me lajke, i thon me lajke të Zotit, është hadith i gjatë, un po e përmend shqip. I thon me lajke, o Zot, filoni për robët tu do më boj punë të keqe. Tho Zoti, lërni robin tim, më shkruni gjë pa bërë. Tho në Zot, pa je ka ndarë mendin. Tho Zoti, lërni. Pastaj tho në Zot, nuk e bëri. Tho Zoti, shithi, nëse e kalon për frikës ndaj meje, shkruaj një sevap. E nëse e kalon për gjë tjetër, si shkruat asgjë. Prej rregullat llogarisë në botën tjetër është se llogaria do tjetë për punët e mira, minimalja e shpërblimit 1/10, ose 1/70, ose 1/700, ose 1/7000, ose 1/70000, ose 1/100000. O men hëmme bi hasenetin fa amilaha, kutibet lehu, ashru hasenatin, ila sebrin, ila e doafin këthira. Thot Muhammed Sasem, kush don me e bon një të mirë me sinceritet dhe arrin të aboj këtë të mirë, Allahu ja shkun 10 fish, ose 70 fish, ose ja shumë fishon dhe ja shumë fishon, dhe ka prej veprave vlezër besimtar dhe motra besimtare, që shpërblimi do tjetë pa numër. Thot Zoti Xhela Xhelalu për durushmit, innema juafë sabirun e gjëhum, me gajri hisab, të urimtarve do t'ju ajapim shpërblimin pa logari. Ka thënë pejgamberi sa asem se Zoti ka thënë për agjërusit, e lesom fe inna huli, u anajzibi, përveç agjërimit, është imi, dhe unë disi shpërblej për të, thot Zoti i gjithësis, subhanahu wa ta'ala. Njëri prej burave të moqëm, kërë ndalë të kjo hadithi që thot 1/10 për të mirat, ndërsa të kësijat 1/1, thot, fawailun limen galabethu ahaduhu ala asharatihi. Mirë për atë njëri që jam mundin të këqijat tek e tek 10-shet, apo 7-10-shet, apo 700-shet e të mirave ti. Mirë për atë njëri, si ka mundësi? Prej regulave ose prej bazave të logaritë në ditë në gjukimit është se njëri ju për çdo gjë që e bën në këtë bot prej të mirave ose prej të këqijave do t'i shtohet vlera kësaj të mirë ose të keqje në bazë të kohës dhe të vendit. Që do të thot, një vepër e mirë në Qabe nuk është si një vepër e mirë diku tjetër. Një vepër e mirë në Ramazan nuk është si jashtë Ramazanit. Një vepër e mirë në muajt e shenjt nuk është si në kohët e tjera. Një vepër e keqe në Ramazan nuk është si në kohët e tjera. Një vepër e keqe në 10 ditë në fundit Ramazanit nuk është si në kohët e tjera. Një vepër e keqe në muajt e shenjt nuk është si në kohët e tjera. Nuk shumë fishohet, ama i shtohet pesha dhe rëndesa kur të vendosën peshore ditën e gjykimit. Pra rregullave të gjykimit në ditën e gjykimit është se llogaria do të jetë e ngritur mbi hakmarrjen. S'ka. Edhe kafshët do t'i lajnë haqet mes tyne. Dhe në momentin që kafshët do të bëhen dhe,
do të filloj gjyqi mes njerëzve. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu xhalla xhelalu thot do të thot ditën e gjykimit, do të flasë Zoti i Madh xhalla xhelalu. Ana al-Malik, ana ad-Dayyan, fa innahu la yanbaghi li ahadin min ahli al-jannati an yadkhulaha wa lahu madhlamatun inda ahli an-nari hatta ya'khudhaha. ولا ينبغي لأحد من أهل النار أن يدخلها وله عند أهل الجنة مظلمة حتى يأخذها. Do të thotë Zotë, unë jam mbreti, sundimtari, i drejti të drejtve. Nuk i takon asë njërit për banorve të gjenetit, futet në gjenet, pa e marë hakun për gjdo njëri ju që i ka hynë hak në këtë bot, qoftë a i edhe për banorve të gjenemit. Dhe nuk i takon asë njërit për banorve të gjehenemit futet në gjehenem, pa e marë haku në ti për njërzve të tjerë, qofte dhe kyqë do t'i meret haku për banorve të gjenetit. Në një transmitim, do të thrasja Allahu Xhele Xhelalu njërzit me emrat e tyne. Do të filani i biri filanit, dhe do t'i ky, para Zotit. Do të ejani kush ka për të marë haku në këky njëri. Gëzohen njerëzit dhe knaqen. Gëzohen dhe knaqen, sepse është momenti kur ato mund të fitojnë shumë sevape dhe të mira, ose mund t'i lejnë këti njeriu të këqijat e tyre. Siç e thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ju thot Zoti me lajkeve, kompensoni të drejtat e njerëzve me të mirat e robit tim. E nëse të gjitha të mirat mbarojnë dhe mbetet vetëm një dhe u shlyn, po ka mbet vetëm një e mirë, e i morën njërzit të drejta të tyre dhe mbeti vetëm një, Allahu Xhele Xhelalu e merr këtë një që ka ngel, e shumëfishon me mirësitë e ti dhe e fut robin e ti në xhenet. E nëse robit i mbarojnë të mirat, thonë me lajket o Zot, robit tënd i mbaruan të mirat, thotë Zoti Xhele Xhelalu, atëherë merrni prej të këqijave të njerëzve dhe hidhini tek depozitat dhe rezervat e këtij robit tim. Allahu na ruaj dhe mos na boft për këtyn e njerëzve. Prej bazave të llogarisë në ditën e gjykimit dhe në botën tjetër është se kush e mbulon veten e tij në këtë botë, do ta mbulojë Zoti në botën tjetër. E kush i hap qiat e tij dhe i nxjerr haptas në këtë botë, në të njëjtën mënyrë do ta trajtoj Allahun në botën tjetër. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në ditën e gjykimit, kur njerëzit do të vendosen për të filluar llogarin, do t'i thrasë Allahu xhele xhelalu njerëzit një nga një, dhe do të ketë për këtyn e njerëzve që Zoti mes ti dhe njerëzve do të vendosë një perde dhe e merr në llogari dhe i thotë robi im, ama më në filan ditë që ke bërë këtë gjë. Ama më në filan ditë që ke thonë këtë gjë. E kështu me radhë i kujton ati disa mëkate dhe gjinahe, dhe ky i shkreti me ndonë se i erdi fundi me. I thotë Zoti, unë ti kam buluar në dynja dhe si kanë ditë njerëzit, ti mbuloj në këtë botë i e për banorëve të gjenetit. Allah unë na falë dhe në bofër banorëve të gjenetit. E ata njerëzit cilë kanë dalë me mëkate dhe me gjinahe haptas, do të trajtohen në botën tjetër në të njëtën mënyrë, se si thotë pejgamberi sasrem, kullu ummet i muafa, illa al-mujahirun. Gjithë besimtarët që më pasojnë mua, Zoti ka për t'i falë në botën tjetër, përveç atyre që i bëjnë gjunat haptas. Allahu na ruaj. Prej bazave të llogarisë në ditën e gjykimit është se veprat e mira të qafirave nuk shpërblehen. Kush nuk është musliman dhe del përpara Zotit në botën tjetër dhe ka bërë vepra të mira në këtë botë, nuk gjen asgjë. Wa qadimna ila ma amilu min amelin fa ja'alnahu haba'an manthura. Do të vim ditën e gjykimit tek veprat e mira që kanë bërë qafirat dhe do t'i zhdukim. Po do thotë ndonjëri, po mirë, këta njerëz kanë bërë vepra të mira. Fondacione bamirësie, spitale, shkolla, papagesë, i kanë bërë si akte bamirësie. Përgjigjen e ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allahu Xhalla Xhelalu do t'u akompensoj të mirat e tyne në jetën e kësaj bote. Po a jep Zoti në këtë botë, çfarë meritojnë prej punëve të mira?
Në mënyrë që kur të vinë tek Zoti, mos gjejnë asgjë, sepse në momentin që njëri u ka rënë në idhujtari, në mosbesim, ose është jashtë islamit, nuk mund të ketë tek Zoti Xhella Xhelaluhu shpëtim për të. Prej rregullave të llogarisë ditën e gjykimit është se të mirat, nëse bëhen mas punëve të këqija, i zhdukin dhe i fshin. Dikush ka po punë të këqija. Dhe mas punës të keqja ose punëve të këqija bënë një vepër të mirë, kjo e mirë e zhduk të keqjen e tij. Siç ka thënë Zoti Xhella Xhelaluhu në Kur'an, innal hasanati yudhibna sayyiat. Të mirat i fshin të këqija. Po mund ndodhi edhe e kundërta, Allahu na ruaj. Mund të ndodhë që e keqja t'i fshi dhe t'i shkatroj veprat e mira. Si për shembull, mosbesimi. Është falë për një kohë të gjatë, atëherë pastaj lafen. I shembën gjithë mira, zgjen as i gjon botën tjetër. Syfaqësia. Syfaqësia t'i shkatron veprat e mira, Allahu na ruaj. Lusë Allahu Xhella Xhelaluhu që t'jemi për aty në njerëzve cilët do t'i kenë punët mirë me Zotin në botën tjetër. Allahu na bof për aty në njerëzve që do t'kenë lehtësime me mëshirën e ti dhe me mirësit e ti. O Allahu Zotë gjithësis, ti e i gjithë mëshirëshëm dhe ti e falus, na trajton në botën tjetër me mëshirën tënde dhe me faljen tënde. Kullu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kërkojni falje Allahut në këto momente, se janë momentet më të mira kur njeriu mund të kërkojë falje të madhit Zot Xhella Xhelaluhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala abdihi wa rasulihi alladhi istafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Falendrojm Allahun xhalla xhelaluhu mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekën dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Prej rregullave dhe prej bazave të llogarisë në ditën e gjykimit është se do të ketë njerëz që Zoti do t'i trajtojë të gjitha të këqijat që i kanë bërë, Zoti u akthen në të mira. Allahu Akbar. Allahu na bofri këtyre njerëzve. Kush janë këta njerëz? Në surën Al-Furqan, faqja e fundit, lexoje: Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Këtyre njerëzve Zoti do t'u androjë të gjitha të këqijat që kanë bërë në të mira. Kush janë këta? Ai që plotson dy kushte. 1. Pendohet tek Zoti me sinqeritet dhe bën vepra të mira. Fa man taba wa amila salihan fa ulaika illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Ata njerëz që pendohen me sinqeritet tek Zoti, e besojnë dhe e duan Zotin dhe bëjnë punë të mira, të këtillëve Zoti të gjitha të këqija që i kanë do t'u akthejë në të mira dhe në sevape. O Allah na bë për këtyre njerëzve. O Allah na mundso që të jemi për atyrin që vazhdimisht pendohen dhe pendohen dhe pendohen tek Ti, o Zoti gjithësisë. Amin. Prej rregullave dhe bazave të llogarisë në ditën e gjykimit është se do të merret njeriu në llogari për veprat e tij dhe pasojat e veprës së tij. Inna naktubu ma qaddamu wa atharuhum wa kull shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ne do të shkruajmë veprat e tyre dhe gjurmët dhe pasojat e veprave të tyre, dhe çdo gjë do ta kenë në regjistrin e ruajtur tek Zoti i gjithësisë. Pra ti do të merresh llogari për veprat e tua, okay. Dakor. Jo vetëm kaq, po për pasojat e veprave të tua. Nëse ti e bosë sebeb që dikush të udhëzohet, që dikush të ndriçohet, që dikush bëhet njëri i mirë, që dikush të orientohet në besim, vazhdon
edhe pasohet e kësajt mire, deri kur, deri në ditën e gjykimit. E nëse ti e bose bep për një të keqe, shkak që të përhapet një keqe apo një gabim, Allahu na rujt, do të vi ty e keqja, gjunahi dhe mëkati i këtyne njerëzve, deri sa të shkoj, Allahu na rujt, Allahu na falt, Allahu na mëshiroft. Lo Zotin Xhella Xhelaluhu, që ashtu si njerëzit, mundohen që t'i bëjnë mirë llogaritë e fundit të vitit të tyre, ne dim si t'bëjmë llogaritë e jetës tonë, e ditës tonë, e javës tonë dhe vitit tonë. Llogaria tek ne muslimanët nuk është kusht që të presim 30 dhjetorin edhe më ulën darkët me pasi që kam bërë këtë vit, apo 31 dhjetorin. Llogaria tek ne muslimanët është javore, ditore, javore dhe vjetore. Llogaria e muslimanit është ditore dy herë në ditë, për sabat dhe për ikindi. Çfarë ke bë? Deri në sabat shkon tek Zoti, namaz sabahut. Dhe çfarë ke bë deri në ikindi? Shkon tek Zoti namaz ikindis. Pastaj vjen sabahu tjetër, nga ikindia deri në sabat çfarë ke bë? Shkon tek i Madhi Zot dy herë në ditë, çdo ditë. Dhe dy herë në javë, çdo të hënë dhe çdo të hënjte, mblidhen veprat dhe ngjiten tek Zoti i gjithësisë. Dhe çdo 15 të muajit Shaaban, veprat e vitit mblidhen edhe një herë dhe ngjiten tek Zoti i gjithësisë. Nuk është kusht që njeriu kur ndrohen vitet bojë ndaj punë të mirë, thotë, hajtë se po mbyll ta mbyllim me të mirë. Nuk është kusht, s'ka argument nga feja që kur mbyllet viti duhet me bo diçka, apo duhet me bo në adhurim, apo duhet me bo diçka specifike. Po ne mund themi që nëse gjithë njerëzit në këto ditë bëjnë mëkate dhe gjunahe, dallohu ti si musliman duke bo vepra të mira. Nëse njerëzit atë natë e gdhin me harame, me të qia, gdhijet i atë natë me namaz natë, nuk them gjithë natën, po të pak të në falu atë natë. Ti thurë Zotit o Zotë, nëse në këtë natë ka njerën së ty të harrojnë, e ty të kundështojnë dhe bëjnë gjunahe, unë po falë namazë. Jo se kjo është prej fejës apo prej sunetit, por se për të bërë dalimin mes nesh dhe atyre të tjerve. Sepse ne normalisht nuk mund të jemi pjesë e festimeve të tila, të cilat nuk janë gjë tjetër, vetëm se festa pagane, dhe nuk është kjo fjalë që e thot një hoxh, thjesht. Hape dhe lexo enciklopedinë britanike se çfarë thot për pemën e vitit të ri. Traditë pagane. E ne muslimanët nuk mund të jemi musliman, po nuk u distancuam nga paganizmi dhe të gjitha ngjyrat e paganizmit. Dhe pema e vitit të ri është një prej ngjyrave të paganizmit. Dhe s'ka kuptim që një musliman i cili ka për fest bajramin, ka për fest ditën e xhuma, të ketë fest tjetër përveç këtyre festave. Lusë Allahun Gjellë Gjellalu hu me emrët e ti të bukur dhe me atributet e ti të larta, që të nakthej neve në fejnë e ti me urtësi dhe me butësi. O Allah, o Zotë i gjithësis, nëse nashen në një moment se jemi larguar, nakthej me të butë, nakthej me mëshirë, nakthej me mirësit e tua, o Zotë i gjithësis. Amin. Vlezër ndëruar, do tjetë një thirje sot, insha Allah, o talë, që do të bëhet për një motrën tonë besimtare, që është premtuar domethënë nga Këshilli i Xhamisë se do të jetë pjesë e thirrjeve tona. Kështu që inshallah ta la kontributi sot të shkojë për këtë motër e cila ka nevojë për operacion, si dhe për nevojë që mund të ketë pastaj xhamia diçka që duhet plotësuar në këtë muaj. Mbëri përshtypje, dy gjëra më kanë bërë përshtypje. Mbëri përshtypje në Kosovë vin disa mjek arab dhe bëjnë operacion fëmijëve të shurdhur dhe e kishin filmuar momentin e parë kur këto dëgjonin zëra dhe i kanë qitë në internet. Subhanallah.
Edhe po mendojsha sa e falenderojmë ne Allahun për mirësinë e xhimit. Kujt i ka shku ndonjëherë në mend me thonë Zot faleminderit se un po ndjoj. Ndjoj citrimin e zogjve, ndjoj zhurmën e ujit, ndjoj zhurmën e makinave. Kujt i ka shku në mend me thonë Zot faleminderit. Llogarita atë fëmijë i cili është rrit 8, 9, 10, 12 vjet pa dëgjuar asnjë gjë, vetëm ka pa. Edhe në momentin e parë kur ka filluar të dëgjojë zëra. Kupton sa larg jemi falëndrimit Allahu xhel xelalu. Allahu na fal. Do t'ju jap dhe një lajm të mirë tjetër. Ne para disa xhumash kemi bërë thirrje për një fëmijë të vogël të verbër dhe mblodhëm lek këtu në xhami. Dhe ai fëmia alhamdulillah është kthyer shikimi. Alhamdulillah. Kështë mirësi për Zotit, alhamdulillah. Diçka tjetër që mund ka bërë shumë për shtypje, ishte ajo masakra e të mërshme që ndodhi në Amerikë që u vranë 20 e sa fëmijë. Dhe më bërë për shtypje se presidenti Obama qande. Të thotë në shëka këtu për të çuditë se çdo njëri mund qaj për balë një faktit tjilë. Jo, mund habiti fakti se numri i fëmijëve që kanë vdekur në Siri deri më sot i ka kaluar mira dhe mira. Dhe se kemi parë në njërë Obama apo vlezërit e ti, në okë bë që të qajnë. Numri fëmijëve në Burma i ka kaluar mirat që digjen dhe theren, dhe Obama me vlezërit e ti asnjëherë nuk kanë qarë. Numri fëmijëve në Palestinë dhe në Gaza, edhe sot e kësaj ditë, nodin, për ditë ka probleme. Askush nuk qanë, askush nuk lotonë. Lot që ditëshëm për Zotin. Habi e madhe. Lot Zotin gjelë gjelalu që muslimanët të kthehen në fejnë e tynë dhe në besimin e tynë. Që mos ke nevoj më për lotet e Obamës, apo vlajt Obamës, apo kushërive të ti, në OKB. Se për Zotin që s'ka Zot tjetër përveshti, nuk ka turp më të madhë për Zotin. Historia e njerëzimit nuk po përjeton turp më të madh se sa turpi që po përjeton sot Këshilli i Sigurimit, Këshilli KSI-a. Turpi që po përjeton sot OKB-ja, e BE-ja me atë që po ndodh në Siri. S'ka ndërhyrje. Si thuhet kësaj dore gjakatare ndal. Numri i të korrurve deri më sot ka arritur 60.000. Numri i të zhdukurve ka kaluar 100.000-shën. Motoja kush është? Se mos përdor armët kimike, se atëherë do të futemi. Që do të thotë, deri tek armët kimike bëj çfarë dush. Fajin e ka Rusia, jo për Zotin, jo vetëm Rusia. Edhe vllai i Rusis, binjaku i Rusis, e të tjerët. S'është përjetu, nuk ka fjalë që mund ta thot atë që po ndodh në Siri. Një lajm koti bëhet lajm botror, e jep CNN, BBC-a bëhet nami, flitet për të, ku dëgjojnë e tjerë e tjerë. Dhe e meritojmë për Zotin, e meritojmë, e meritojmë. Së në ka bo Zotin pa drejtësi, jo për Zotin. Allahumma ruddena wal muslimine ila dinika ruddan jamila. O Allah, na kthe neve në fenë tatë, o Zot, ashtu si që duhet me qenë ne musliman vërtetë. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Aqim as-salah. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnawun.